Rrëfime nga nënat për bijtë e tyre. Veç me shku sa në tokë të Kosovës e me hangri me dhe të Kosovës. S'kam sa tjetër gëzim ma. Mos u mërzit sa ma për mu. Ardhë më ka thonë telefon, atje, e më ka thonë, thash me nënë të ka thirrë vllau, për haxhin. Tha, po, thash, po, tha, u ku, u ku, u ku më vetun, tha, tha, se, ka shkoj, srita këto, që dhe më naja, Shkoj, tha, rrugë e martë, kopë, tha se shko, inshallah kaloni mirë me ata shokë. Tre vetë janë kanë, ka shkojnë. E kanë dita e bajramit e kanë. I thash, na, kalofsh mirë, tha, e kom pa, tha, janër, tha, a dhe më më ka zotë i he, tha, si na hangër uki. Uki, tha, na hangër me në ata tre. Tha, sa një milion, e shka thonë, tha, në të anër, thash, në të anër, thash, qëta, qëta sokë si i ki qëtu, veç janë, thash, tjertë, thash, kini marrë punë, kini me metë aty. Haj lika, thash, haj lika. Thash, s'kom shka me ba, pa mërzitë, thash, kur e kini. E një hinë luftë, tha, po e, luftë me një mene, do të me hinë njeri. Tjetër gja, s'kam pas me ta ma, ditën më ka marrë dy faqet për gjapë. Më kanë dita bërë, ka pas. Tha të të më kanë shku shokë, tha jo, jo, aty i ki shokë. Shkoj së më lemë raport, i tre katë ishte. Së më lemë raport, tha ditën e mirë, pa që bajrë. Ma, atë është i s'patëm tjetër. Deta motra një, kam pas dhe krabza, sa më është më punon krabza që e si, si ke që tu, ajo gjithë, veç merr këtë dëshire mi dheske për rreso. Gjyshe më së mërzit, bre, mi dheske dëshire, për s'kaj. Cika, ajo mi kalon ma të krye pa mërzit. Se veç me grua jam kanë. Veç me qëtë grua të azit jam kanë. Tjetra ka shko jashtë, tjetra ka në jashtë. Ma qëta, jam kanë. Që ti. Ka shkoj, tha, jam ka shkoj në luftë, rrugë e marrë koptë, se ka thot nana më maj. Një vesh, tha, shkoj në luftë, edhe që ta jenë gjinë, jenë ka shkoj. E kam, tha, vllanë atje, tha, e, tha, sa, sa shkon, tha, vllau, tha, do më shku unë, se vllau i ka thëmin, tha. I ka thëmin, tha, gjëna me lanë. A bam, tha, se bam, hajtë, tha, shkalofsh. Tjetër s'kam fol ma, me ta, as thanë, as i thas. A me kajt me m'pa ljota, tak, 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 hiq. Hiq, po më tha, tu të në më thirë, në më thirë, në gjumë, thash, qu një jem ka rrimë, thash, s'flenë, hiq, thash, thirrje të përcilli. Pse ishin hake, e mërzit, e mërzit, s'disha unë e gja. E ki i konë, a ku peshe konë? Jo, kur ku s'pesha. A i dalë me lypa gja, jo, më ku kom me lypa në pejkaj. Unë isha ndërë se isha ardhë këndhena. Tjetër gëzim, sa s'kam tokë turpit më të mërzit të për mu. Veç me shku sa në tokë të Kosovës e me hangri me dhe të Kosovës. S'kam sa tjetër gëzim ma. Mos u mërzit sa ma për mu. Se, s'kam shka me ba. Erdhe me të ka. Qysh të hanër. Ka thonë mos u mërzit, hanër. Mos u mërzit o i nanë, se më mërzit erë. Mos u mërzit, tha, e shë hanër mirë. Kur e kanë vra, ka si e kanë vra, unë e kom pa hanër rarë, më ka përqafë shpirti i tine. Këtu. E, i kam thonë qikin, s'më kësha me të meru. Ka tha që asë ta shkoj. Pa, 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 në si ka po, dy, pa, Shka me ba? Pa, najsa. Kishin pa ba, për luftë. Shyqyr që janë shku në luftë. Shyqyr që janë shku në luftë. Merr malli boll, po shka ka me ba. Qona natën rri, ka i sahatu. Tejtë më shkon a i dalë, ka të rëpshti. Ka gjysë sahati s'fleja të rrejtë. Mërzit një shumë. Me ba, merr malli, shka me ba. Hala si ka pa ba 22 vjetë. Dy muj pa i ba 22 vjetë më ka vetë. Me ba. E kom pas ata ma të dashnin nër tonë marë. O, vallaj me i thanë, shko që tu, kur u bëshin 2 minuta shtripkin shpi. Kanë i ri, kanë, të janë kanë tjertë, janë kanë pak ma të pjekun. Aj, të krejt shpinë e ngarkune në shpinë e ka pas. Kanë i ri, shka i thëjshe me ba, me i thanë, me shku me i tim, kryet diku me lanë, që aty e lejke. Ah, së tutke, po, për kur gjonë së tutke. Pe kur shka pas të tutke, pra, po me janë pak, a me thonë problema, diçka tak, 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 qitë. I kam rritë vetën, i kam 20 vjetë burrin jashtë, veç ata i kam rritë. U qetësu emigrim, se shkuam krejt, po nëjnë, ta, edhe, ma, edhe mas luftë shku ma shumë gati se luftë. Hej, jena qetësu pak, ishalla, sa t'jam gjallë ma, nuk shok, si ishte, e kur desën e të bëhet, s'ka të, s'kam s'ka me ba. Ishalla nuk shoh gjanë, ta, as kam vlla, as kam motra, as kam... Si, që ta thmi? Që ta thmi, shka me ba? Rrëfime nga nënat për bijtë e tyre.